طعام تيفي. Për të ndjekur historit më të reja, bëjeni kanalin subscribe. Përshëndetje, jam një vajzë 25 vjeçare dhe jetoj në Prishtinë. Që disa vite kërkoja një dashuri serioze, për nuk mundja ta gjej. Edhe pse jeton në Prishtinë që shumë vite, babaj em është ende me të vjetrën. Që vajza të martohet maksimumi 19 vjeqe. Dhe me ndanë se i kam betur në derë. Pas i kam bërë 25 vite dhe nuk jam martuar. Shoqja ime e ngushtë më tha, të njoftonte me një djalë 26 vjeqarë. Unë pranova, dalëm, u pam e u pëlqyjmë. Dhe filluam të flesnim në rrjetet sociale. Dhe na shkonte biseda shumë mirë. Ai jetonte vetëm me prindrit, i kishte të rinj dhe shumë të mbajtur. Nëse, pasi u ledhëm, kaluam disa muaj, dhe ai vendosi të më njoftoj me familjen e tij. Unë shkova, unë njoftova dhe i pëlqeva shumë. Po ashtu edhe ata, mua mu duken njerëz shumë të mirë. Pas disa ditëve, unë ju tregova prindërve të mi, dhe ata u gëzuan shumë. Dhe vendosëm të takohemi familjarisht. Dalëm edhe familjet u kuptuan shumë mirë. Mendoja që gjithçka po shkante për mrekulli. U fejuam, u martuam. Dhe ishim shumë të lumtur. Jetonim së bashku në një shtëpi me vjehrin tashmë. Shkoja shumë shpesh të vizitoja prindrit. Kushtet i kisha shumë të mira. Vjehri më bleu një veturë si dhurat për martesë. Po ashtu ju ndihmoja edhe familjes time për ca gjëra. Një ditë mbeta me vjehrin në shtëpi, dhe po bisedonim për shumë gjëra. Ai më tha që do ju blente një banesë të re familjes time. Nëse on do planaja. Mendoja dhe planova. Ai ju bleu banesën pa e ditur burri em, se më tha të mos ju tregoja askujt. Mirë, familja ime u gëzuan shumë. Më pas, ai filloi të më lëshoj fjalë të nxehta, sikur të isha në vendin e djalit tem. Të të kesha ty për gru, aty mbeta e habitur dhe thash çfarë po thua ore. Ta dua ta bëj atë punën një herë me ty. I thash, ti je mirë, ta çfarë mendove te. Për çfarë arsye i kam blerë familjes tënde banesë.
I thash që on nuk ta kërkova, a te e pranove zonjush. Tane, duhet të kryesh atë punën. Për ndryshe, do t'i heq prendrit nga banesa. Dhe do ju tregoj të gjithëve. Aty, duke menduar thash, si t'i heq prendrit, sa të lumtur ishin. I thash se do pranoj, do punoj dhe nga pak do t'i kthej para. Ai nuk pranonte para, vetëm donte ta kryenim atë punën bashk. Mendova tër natën çfarë të bëja. A të bëja atë punën me të, apo t'i tregoj burrit? Nëse do i tregoja burrit, ai do më lente, prandaj vendosa ta bëja me vjehrin. Por i thash që vetëm një herë. Dhe ai tha po, vetëm një herë. Dhe kur mbetëm në shtëpi, ai më ofrua. Dhe më kapi tek të pasmet, mi shtrëngonte. Shihej se ishte i uritur për atë punën. Nuk doja, por duhej pa tjetër. Dhe më pas më kapi tek mollat. Mi zbuloi dhe filloi t'i lëpinte. Unë nuk lëvezja fare. Ma hoqi fundin dhe u ol të ma lëpinte zogun. E lëpive aq sa deshe. Më tha pastaj mua t'ja lëpia shkopin. Të them të drejten e kishte një shkop të madh. Dhe të pastruar mirë. Ja lëpiva pak minuta, më pas më ktheu nga mbrapa. Më shtyu për mur dhe filloi të më fos shkopin e ti, nga mbrapa. E bënte më mirë se burri em. Më pëlqente shumë. Por nuk jepesha pas ti. Bëja si kur nuk doja. A i vazhdante me të tijen, me vete thaja të lutë mos ndala. Deri sa më doli zëri, nga që më pëlqente shumë. Dhe i brita mos ndala. Ishte ajo që ai e priste. Dhe vazhdoi edhe më tej. Dhe me një ritëm normal. Deri sa filloi lëngu i titi dal. Dhe më tha të ja lëpia. Ja lëpiva përdoja ende. Ai deshi ta lë me kaq, ndërsa on teksa mora fundin, i ktheva të pasmet ati, me qëllim shumë të qartë. U afrua edhe njëherë në tokë më kapi të kbeli, dhe filloi të ma fos prapë. Por tani me një ritëm shumë të shpejtë, derisa on, nëse dani të vazhdoj kjo histori, bëjë një video në like. Ndërsa, nëse nuk dani të vazhdaj, atëherë bëjeni subscribe.